نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. Jemi në Ramazan dhe duhet me fol për reflektimin e Ramazanit në jetën tonë. Pse Allahu nëpërmjet këtij Ramazani don më na bë më të ngritun. Don Allahu më na dhon diçka që nuk e kemi pas jashtë Ramazanit. A dini vëllazën, kërkesa e Allahut ndaj robëve të tij në këtë muaj është me pastru shpirtin dhe zemrën pikërisht në Ramazan. A dini pse? Për jau pësjellni një shembull nga historia, cilën Allahu e ka përmend dy vena në Kur'an, edhe në të njëjtën sure. Në surën El-Beqara, Allahu ka kallëzu për Hazreti Ibrahimin alayhi salam qysh e ka ndërtu qabën. Veç ai me djalin e vet, me Ismailin, po e ndërtojnë qabën, po e ndërtojnë fund kur e krytën, i tha djalit vet, o bir, na duhet me bon një lutje. Lutjen e Ibrahimit Allahu na ka kallëzu në Kur'an. Ka thonë Ibrahimi alayhi salam: O Zoti jon, na mundson që prej këtij veni me çuni pejgamber, i cili kur vjen ai pejgamber me ja mësu njerëzve argumentet e tua, librin ton, urtësinë dhe me ja pastru shpirtin. Subhanallah. Që dua e ka bo Ibrahimi a.s. nuk ka datë që është e shkruar me dikon. Që dua Allahu i ka kallëzu pejgamberit a.s. këshire i pari yt që shu lut, mirë po në prioritet nuk ja ka qëllu. Në prioritet. Që ka i bjen prioritet? Në radhitje. Sa i ka thonë me quni pejgamber i cili ka me mësu njerëzve, kom ja mësu shajat e Zotit, argumentet e Zotit, me ja mësu librin, Kur'anin, me ja mësu urtësin, sunnetin, edhe mi pastru ata. E ka dosht Allahu tash me mësu pejgamberin tonë alayhis salam. Ka thonë, as nuk mundeni me ja mësu argumentet e Zotit, as nuk mundeni me ja mësu Kur'anin, e as sunnetin, nëse nuk i kanë të pastru me zemrat. E ka fillu Allahu kështu. Ka thonë, kema arselna fikum rasulen, si kur na e dërgum pejgamberin ton të ju, o njerëz, juve ja u kemi dërgu. Ky pejgamber e ka për qëllim, që ka thonë, s'ka thonë Allahu mas pare me i mësu, po ka thonë mas pare ka për qëllim me i pastru. Ju i keni zemrat të smuta, ju keni shpirtat e ndyt, ju duhet t'i pastroni, për ta kuptu fjallën e Zotit, ju duhet t'i pastroni zemrat e juja, ju duhet t'i kuptoni ato, po nuk kuptohen ato, nuk kuptohen, kur janë shpirtat e ndyt, duhet t'i pastroni, po thotë Zoti, ti, o pejgamber, kimi mësu ata mas pori qysh mu pastru, qysh mu bo paq, na dina qysh mu bo paq fizikisht, po na po kena problem që shpirti na u kanë dytë, o vllazni. Shpirti jon aq shumë unë ngarku, saq po kena problem pastaj me kuptu fjallën e Zotit. Njëri profesor, doktor, rëmërëcë, lëj, diplome, kur asi trajnimesh, nuk ka po, se sasët, edhe kur vjen, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi alayhis salam, i qëtë 100 dyshime, 100 dilema, e dini ku e ka thonë? Shpirtin e kanë të ndytë, zemrën e kanë të smut ata, për që ata duhet mi pastru shpirtin, o vëlla,
pastron e shpirtin, o intelektual, o profesora, o doktora, o elita shtetit, o pastron e shpirtin se keni mundësin, o njerëz. Se ky Kur'an nuk ka veç për fukaren. Ky Kur'an nuk ka zbrit veç për ata që s'kan. Po ky Kur'an është model jete. Krejt duhet me pas atë në sallë. Krejt duhet me pas në zyra, me lexu fjalën e Zotit, se fjala e Zotit është. E ka pe pastru shpirtin, për sa se kupton ti? Ja, ti se kupton, se ti e ki të blok e ki këto. E që të blokun, ti në amën të Zotit mund është me gjblok. Po mund është me gjbloku, me amën të Zotit, nëse e përdur udhëzimin e Zotit. Për sa ka thonë Allahu, pejgamberit, ti ki me shku, jo veç me ja mësu atyne, po ti ki me shku me i pastru ata. E për që ata krejt ata njerës të mëdheke, po Omeri, radiallahu anhu, kur u shku me vëro pejgamberin a.s. U taku me në njeri, nuk ka guxuaj me i thonë Omerit, mos shko pejgamberin me vëro, po ka dosh për me morë në kuë, qa? Me morë në kuë, i ka thonë, po ti qa ki punë me pejgamberin, ti shko masporit të muë, të raju, të dhonë rrët, se ata jënë po musliman. A pishet ti strategjina, i se ka guxu mi kalëzu, se ku o pejgamberi, po ka thonë ti sa e ly pejgamberin me myt, ti shko qëraj hesapet me familjen tone. Ka thonë pse? Ka thonë po mu të raju, edhe dhonë rrët, burri mu të restone jënë po musliman, që ka po thu bre? Po vëllohi musliman, që musliman, të rak e ka këthy kohën, e ka këthy udhtimin, edhe kur ka shku, që ka bon, aj ka shku agresiv, ka fillu me rej mutrën e vetë, e ka fillu me rej e me i ra dhondrët vetë, e të dashur të mi, atu ka qeni mësus, i Kur'anit, i cili ja ka mësu Kur'anin, edhe aj u mshef, kër e ka po Omeri, gjakun mutrën e vetë u nalu prejkë, shumë i ka dhimt. Edhe ka njësë me kajtë. Ka thonë falën për mutrë, ma ba halal se i rash pishman. Kër e ka po gjakun e mutrës, tu i shku rënke për trup, a u prejkë Omeri, u prejkë. Ka thonë falën, ka thonë se, ka dosh me kalëzu që burë nuk është aj që që ndorë mi gru. Ja, nuk o buraj. Unë e gabova. Omeri ka thonë. Ka thonë, e veç kalëzëm një që a ketu ledzu. Thët mutra vllaut, ti thët nuk mund është me prejkë ato. Thët pse? Thët se ti je i ndytë. Thët e qka me bonë, tash qërë tash. Qaj Omeri, qaj i egri, tash për një farforme, si kur po munuat me përdur fjallur të but me mutrën e vetë. Falë mutrë, se në të reja, unë e gabova. Falë mutrë, për i zetë zotit. E qka me bonë, e tash qërë mutra e meqme. Që po thomë, du të më konë edhe dëvëqme, për edhe e meqme. I ka thonë, qërë vlovi jam, nëse dënë unë ty me të bo halal, ti du të më që tash më pastru. Hinë në banjo, pastrëhu, edhe hajde. Se së mund është ti me prejkën librin e Zotit, të konin dytë. Se ti i zullumqar, ti i pabes, ti qysh anë bone, qysh ti këtë fuqi që të ka vonë Zotit me kesh përdor në rëp të Zotit. Po njeri më i dëpt është ai cili i bjen gruz, bre. Qysh me bon kështu? Edhe vllazni të dashur, pastruhet Omeri. Masit pastruhet, thot amani ta lexoj, edhe atër del mësuesi i Kur'anit, një nëzanë si pejgamberit a.s. Edhe Anisi ja shpjegon, thot, kur e lexon, Omeri ka qenë njëri meqëm, inteligent, ka qenë prej elitës të intelektualve të asoj kohë. Kur e fillon me lexu, thot, këtë fjalë, thot, nuk mundet me shkru dora njerit. Thot, kjo, thot, për ta pushton zemrën, fjalë hipozante, fjala Allahut, dhul gjelal. Atëherë, thët Omeri, më falni, thët mësusi i këtyne që ishtu i mësu, i cili u fsheh më herët pe frike, ja nisë me kajtë, thët, vallahi pram, është lutë pejgamberi, a.s. ka thonë, o Allah, ndihmu islamin me njonin prej 2 Omerave. Ose me Omerin e Khattabit, ose me Omerin e Hishamit. Omeri Hishamit, u konë Ebu Gjehli. Shqeqeni pejgamberi ka lutë edhe për Ebu Gjehlin më këthy në islam. Por Allahu nuk ja ka pranu doon për Ebu Gjehlin, por ja pas ka pranu doon për kanë? Për Omerin. Edhe Omeri ra shahadet dhe ju këthy islamit, edhe dijet pozita e ti tash në islam. Unë për ju thamë, pse plesët e tënë se kam pos probleme në gjinu? Nështë ta konë pa shkullë,
nashta nuk ka pas. Pse plesët e tu nuk e kanë pas problem me dasht islamin, se zemrat i kanë pas pastërta. Qasja e ti u konë shumë e pastër. Pse tash nipat e tyne, po kanë problem. A e dini pse vllazni? Se shpirtat janë të ndyt. E ju bëj apel, nëse dëni me jashiju zemrës t'juj, ibadetin, adhurimin, Allah hile për hir të Zotit, pastrani zemrën, keni me po edhe ju s'keni me kon larg. Po ku kon babgjyshi juje, ku kon lëkja juje, çatu keni me kon edhe ju, me emrin të Zotit Dhul Xhelal. Allahu na udhëzoft, e të gjithëve na bashkoft, e të gjithë smuarit tanë Allahu i shëroft, gjithë ata që kanë probleme, burqe, smuje, bela, Allahu Dhul Xhelal jau letësoft, dhimbjet jau prapoft, që thot populli, udhëzimet Allahu jau dhuroft, Zoti jon, udhëzanaj popullin ton, ata të udhëzuarit forcoj me udhëzim, ata të pa udhëzuarit udhëzaj dhe ban rahmet, o Zoti jon, mos lejo që ky popull mu qu pesh, mos lejo, o Zot, sot 22 vjet jena konë rrugëve për me pështu kokën, as kena menu keq për kënd veçush me pështu kokën. 16 prilli 99-ës mos e harroni, o vllazni, sot 22 vjet eksodi i cili sa familjen me pa të dashurit e tyne, sa pa drejtësi, sa dhuna, sa mërzira që është bo kundrejt këtij populli, shpejt prej pas kum harru. Shpejt për i harru, bre, qka u bo mëre kështu mëre? Qysh mëre vllaznina me harru? Deri në këtë nivel na me ra dhe me harru, ata që ka na kanë bo, na mu morë me një tjetrin. Ku ka mëre më bot kështu? A keni po mëre dykun në bot, një elita, edhe ata që kanë kry shkoll, me akuzu hoxhen, e me po gjithë këtë mlef, e gjithë këtë urrejtje, ndaj hoxhollarve. Qka u bo mëre kështu mëre? Qysh mëre po menën ky popull që ecet përpara pa imam? Mëre Allah ka mujt imamit me alon emnin mejzini, po se kalon emnin mejzin, po ja kalon emnin imam. Pse imam? Pse është prijes, e me full që ka shlir, që ka që me mlef, me qith urrejtje. A ki parasysh, une jem të qudit qëfar nivelit ullt ka ra inteligenca e këti populli. Wallahi me keq ardhem të e thonë, wallahi billahi, nuk kam qef njët. A një prej dëshmorëve tonë që ka emnin e madh, që është vra për këtë tokë, është vra në tradhti dhe në pabesi, para se me vdek ka thonë, si kur ti kisha pas 100 shpirta, për këtë ven i kisha dhonë, kurse për këta njerëz s'kisha lon as mu grith trupin tem. Edhe ka vrej, është vra, edhe e kanë vra, edhe e ka dërzu shpirtin, inshallah në gjennet. Allahu, na takoft me ta. E ki parasysh. Pse këtë nivel? Pse gjithë kjo servilitet? Unë qëto s'po muj me kuptu. Pse gjithë kjo urrejtje? Pse gjithë kjo xhelozi? O vlla, po ti s'ki bërë potencial ti me urrejt edhe mu, edhe armikun tënë. Ti s'ki potencial. Po ti nuk ki mërë fuqi. Ti ose ki mu mdosht mu e me urrejt armikun tënë, ose ki mu urrejt mu e ki me dosht armikun tënë. Masa në ty nuk të dënë. Pse kas niveli ullt? Qëto se jam të mujtë me kuptu. Allahu na përmirësoft njetin ton edhe na bashkoft ja Rabbi. Allahu ne kam dëshmitar sa shumë kam respekt edhe dashni për hir të Zotit për popullin tim. Allahu ma mundsoft deri në frymën e fundit me dhënë kontributin me krejt njerëzit tanë në rrugën e Allahut. Për Allahun, me Allahun edhe nesër bashkë me juve. Du mu taku me Zotin në gjennet. Nëse juve i qënë Zotit para meje, atëherë po është Zotin lypnja Zotit, edhe unë t'jam me juve. Por unë a Zot më kone kundër ta. Unë besën e Zotit për ja u dhonë, besën e Zotit për ja u dhonë, se kom e lutë Allahun, kom i thonë o Allah, krejta ata që më kanë dasht, e më kanë një mu, po për shkaqe të ndryshme nuk i kam me vetin gjennet. Po është rahmetin tënë që nuk një kufi, unë nuk jam të kënaqur në xhenet pa njerëzit edhe xhamatin edhe vëllezërit e motrat mia. Se na jena vëlla edhe motër për hir të Allahut, atij qof shumë fal. A ka mundsi kjo mu arrit? Ka mundsi. Duhet më bën një pitashit. Bën një pitashit, ta çet në men Allahu sa hat dekës e not vorrit edhe në ditë kiametit. Qofshit bekum. Faleminderit shumë për besnikëri, faleminderit shumë për respekt, faleminderit shumë për dashni, faleminderit shumë për besueshmëri. Zoti është një, tjetër nuk ka. Pështet ju një ati, bëni njetë për ta.
Kur flisni për hatër ti, kur të punoni për hatër ti, kur të veprani për hatër ti, mos lejeni në veprave t'juja të përzihet njeti, sepse Allahu dën njeti me pas të pastër, e Allahu na mundsoft ya Rabbil Alamin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin wal muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Pra, mos harroni pastrimin e shpirtit edhe të zemrës. Ma let që është me falë namazin, ma let në gjinën, gjak kanë pështyt portë të tune, nuk e kanë prish. Pse? Se e ka po zemrën e paqë. Kur ka ro me fjetë të rak, tonve halal e u ka bon. Edhe ka qenë i bekum. E Allahu dhul gjelal në kanë i mu. Pas që asë zëvëti mos mi pos plesht halal. E lukët tuna, ato gjyshet tuna, cilat me mund në kanë rrit, me harna në kanë rrit, me angazhimin më të madh, edhe me mundin më maksimal, me shumë mungesa gjonave elementare në kanë rrit, sot që tu nuk jeshëm. Apo ja udimi, ja heqësin ato ja dit. Ama bash heqësin ato ja udit. Mirë po, nuk o gojle. A ja udim, a nuk ja udim, është një që kur saran. Ajo është Allahu dhul gjelal. Allahu në takoft me ta, që shumë jëmë përmalu, për ata burrat e mëdhej, që i ka pos shqiptaria. Nesër, kur dalëm para madhnisë Allahut, në takon Allahu me herojt të tun, me shok të tun, në takon Allahu me prindrit ton, në takon Allahu me njerëzit ton. Paramendoni këtu sene, paramendoni ju kënaqet shpirti, edhe ju lehtësohet vështërsia, lodhja ju shndrohet në energji, edhe e i kaloni pengesën, formë dhe mënyrë më të mirë të mëshëm. Qofshit bekum, Zoti ka më na pështu, edhe pe koronavirusit, Allahu ka më na lehtësu, Allahu botën ka më pështu, Allahu e dën njeriun, Allahu nuk e lçon njeriun, sado që njeriu bredh, larg e poshtë, e djathtas, majtas, prap se prap, edhe kur është më i rebelumi, edhe mbështetet përziti, s'ka kam ja mojt, është Zoti që e pështon. Është Zoti që e pështon, ati kuf shumë falë. Faleminderit shumë vëmendje. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa usalli wa usallim ala khayri khalqillah, nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sot 22 vjet sa njeri ka vdek rrugës për ftoftit. A kujtoni çfarë ftofti u kom? Çfarë atësari ka qenë? A sot pas 22 vjetë falëm në xhami, të lirë, sigurt, nxemjen për funi. Mu kënaq, vallahi as më bojnë nuk e ki më mirë. Me ngu fjalën e Zotit, me kry obligimin e Zotit, e në gjinushëm. E pse na mu i dhnu? Pse na mu mërzit? Pse me që keq me zveti? Pse na me pos urrejtje, ku ta në të mirë, dhe që lisyt, me ne që shekon, para 22 vjetë, të hin, atë në post blok që të negve, nuk e ke dit apo të mirët ftyra, nuk e ke dit apo të vret kush, a nuk e ke dit që ka po bohët me ty, je kon ma ofër vdekis, kur se kon, ma ofër në nështrimit, poshtrimit, në nëshmimit, likësis, armitsis, punës të ligë, kur se kon, sot mas 22 vjetë, ditëm dit, ku je, po dhja mare Zotit shqyqenin, mare afrejmet, mare këtut ju Zotit, se Allah është i madh, ati kofë shumë falë. O, vëlla, Allah është i madh. Prandaj ti kthehemi edhe të bashkohemi, se vallahi kur këtë rast, a e din ti në histori o vëlla, so para arsit ton, babgjyshe, katërgjyshe, stërgjysh, ne kishin lakmu me konë që tu me neve sët. Por nuk e kam pos atë rast. E na e kena, e na mos me shfrytzu, e na me shëndru në keq përdorim, mos e na vret Zoti, mos zban. Zoti na falt e na udhzoft. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidun Majid. Thot Zoti në Kur'an, wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësoni dhe mos u dobësoni, se jeni më të lartë nëse jeni besimtar. E mondeni në distancë, ju lutem për hir të Allahut, edhe ta falëm namazin e xumas, e të bëjmë dua që Zoti të na kthejë në normalitet inshallah dhul xhelal. Wa qimus salah.